Të nderuar deputet, të dashur qytetarë të Republikës Kosovës, ne I kaluam dekadat e fundit në një mungesë sigurie të paqëndrueshme dhe në një mungesë të forcimit të zhvillimit të shtetit. Besuam se fuqia progresive e globalizmit do t'i kthente në mënyrë të pashmangshme armiqësitë dhe rivalitetet në miq dhe partner, dhe sovraniteti kombëtar dhe qytetaria do të ngriheshin në një komunitet global të pacënueshëm. Ne përqafuam pas një hezitim vlerat euroatlantike, por nuk vuam në zbatim të shtetëndërtimit e mirëqeverisjes asnjëherë këto vlera. Në vend të këtyre vlerave, ne ndërtuam klane e grupe klienteliste që e trashën krimin ekonomik, korrupsionin, nepotizmin, që u bën mënyra e qeverisjes në Kosovë. E në anën tjetër, përmes bisedimeve në Bruksel, pas një rezultat konkret, I mundësuam Serbisë që të promovoj marrëveshjet fiktive me Kosovën si rezultatet e saj drejt integrimit evropian. Tash, dal nga dal, po vëdësomi mbi faktin se Serbia me alatet e saj I kanë kaluar këto vite duke planifikuar se si ta shkatërrojnë rendin kushtetues dhe shtetësinë e Kosovës. Të nderuar deputet, ne duhet të konkurrojmë me Serbinë në të gjitha fushat dhe ta pengojmë një lëvizje të më tutjeshme agresive, ta ruajmë lirinë tonë, arsye për t'ju kundërvënë atyre. Dhe mbi të gjitha, kundërshtarët e shtetit Kosovës duhet t'i neutralizojmë duke forcuar rendin tonë politik të bazuar në njohjen e të vërtetave tona që janë të pavarura nga moda dominuese e kohës e cila I mundëson Serbisë që të eksportojnë Kosovë 500 milion euro në vit. Sot jemi në një situatë ku presidenti I Republikës së Kosovës, I cili ka për detyrë të përfaqësojë unitetin e popullit, është në fakt përçarësi më I madh. Presidenti I Kosovës, duke promovuar idenë e korrigjimit kufive si alternativë të vetme për një pajtim me Serbinë, e ka përqarë klasën politike dhe ka prishur çdo mundësi të një konsenzusi politik që I duhet patjetër Kosovës në këto bisedime me Serbinë. Presidenti në një anë hedh ide të dyshimta dhe si të vetme për normalizimin e raporteve Kosovë-Serbi, e në anën tjetër bën thirrje për unitet. Pra, idetë duhet që të jenë ekskluzivisht të hashimthaqit, kurse uniteti politik rreth këtyre ideve duhet të jetë thjesht formal. Mjafton që të caktohet një grup I njerëzve që I shkojnë prapa në emër të unitetit politik dhe gjithçka është në rregull. Në radhë të parë, marrëveshja Kosovë-Serbi për ndryimin e territoreve shqiptare të Kosovës në territoret shqiptare të Serbisë, jo vetëm që bie ndesh me përpjekjet shumë vjeçare të kombit shqiptar të Kosovës për liri e pavarësi, por edhe të së drejtës ndërkombëtare. Kosova është shtet sovran dhe I pavarur. Legitimitetin juridik shtetit të pavarur të Kosovës ja ka njohur edhe gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Pra, juridikisht, Kosova nuk ka mekanizëm tjetër ndërkombëtar që mund t'ia mohojë pavarësinë. Betejë tash e tutje është politike. Kosova ka shpallur pavarësinë e saj duke promovuar veten si shoqëri multietnike. Në Kosovë ka vend për shqiptarët etnik, ka vend për bosnjak etnik, për serb etnik, ka vend për goran, turq, rom dhe për të gjithë tjerë që janë qytetarë të Kosovës pavarësisht prej ardhes së tyre etnike. Kjo është bërthoma tanishme e identitetit të Kosovës si shtet, por jo përfaqësimi I pakicave përmes listave të veçanta, siç është rasti me serbët e Kosovës, ku përfaqësuesit e tyre politik I zgjedh Vučićin në Beograd. Dhe jo me një president që I thot deputetit gjerman, unë jam president, unë vendos për ndryshimet kufive, unë bëj këtë, unë bëj këtë. Për kufit
vendosin qytetarët e Kosovës. Vendos ky kuvend, i cili sot duhet të vendos një vit kuqe për secilin, që do të përfaqësoj Kosovën në bisedimet e ardhshme, se për çfarë ka legjitimitet të bisedoj dhe për çfarë Kosova nuk bisedon me askënd, kur është në pyetje sovraniteti, integriteti dhe subjektiviteti i shtetit. Ideja e shkëmbimit të territoreve është një opsion me pasoja të paparashikueshme dhe ndarjet e tilla territoriale kur nuk kanë ndërtuar paqe të qëndrueshme. Ne duhet të mbrojmë kufit aktual të Kosovës dhe duhet të jemi unik që Serbia ta njohë pavarësinë tonë në këto kufi që i kemi tani. Këmbimi i territoreve nuk është kusht vetëm i Serbisë për ta njohur Kosovën. Ka edhe kërkesa të tjera shumë më të rrezikshme, siç është statusi dhe gjoja prona e kishës ortodokse dhe zajednica për serbët e mbetur në jug të Kosovës. Po flitet se shumë diplomatë të ndryshëm kanë deklaruar se duhet t'i japet diçka Serbisë për të na njohur si shtet. Të nderuar deputet, ne i kemi dhënë 13.000 qytetarë që Serbia i ka vrarë e masakruar, 20.000 femra të dhënuara, rreth 1 milion qytetarë të dëbuar nga shtëpitë e tyre, mijëra shtëpi të djegura e miliarda dollar pasuri të grabitur e të plaçkitur në luftë. I kemi përjetuar në kurrizin ton 25 elaborate shtetërore për shfarosjen dhe asimilimin e qenjes tonë kombëtare në këto 120 vitet e fundit. E kemi paguar shumë shtrejt lirinë tonë, nuk mund të japim më tepër, përveç nga dëshmërisë tonë me paqe e respektin reciprok. Faleminderit.